Këshilla për të ruajtur shkëlqimin e syve, ashtu si lëkura dhe flokët, syt, thon shumë për gjendjen e shëndetit tuaj, zakonet tuaja dhe mënyrën e jetesës. Sëmundja, mangësitë ushqyese, mungesa e gjumit, ankthi dhe stresi, mundet të gjitha të reflektojnë tek syt që janë të shurdhër, të lodhur dhe të tendosur. Rëndësia kujdesit për syt është rritur në kohët moderne, kur më parë syt e njerëzve nuk kanë qenë kaq të tendosur. Syt po konsumohen të përqendruar mbi ekranet e televizioneve dhe kompjuterit për orë të tëra, në leximet intensive ose mbi shifra. Gjatë kohëve të lashta, syt janë përdorur në profesione që ishin një ushtrim i mirë për ta dhe i mbanin të shëndetshëm. Profesionet e fermerit, gjuetarit, peshkatarit përdornin një shumë lloj shmëri të lëvizjeve natyrore të syrit, duke u fokusuar në objektet e largëta, kurse sot lodhja e syve ka filluar që në moshë të re. Me kalimin e kohës ata shtrembërojnë vizionin. Nëse nuk keni vetë dije për t'i ushtruar dhe ndihmuar të shlodhen, ata nuk mund të kryejnë mirë detyrën. Për të ruajtur fuqinë e shikimit, ju vinë në ndim ushqyesit bimor. Jamballi, një ilaç efektiv për miopin. Është likorica apo jamballi, gjysma e një luge çaji pluhur nga rrënja, e përzier me një sasi të barabartë mjalti. Të përziera të gjitha në një filxhan qumësht, duhet të jepen 2 herë në ditë me stomak bosh për trajtimin e kësaj gjendjeje. Çikoria, kjo barishtë është jashtëzakonisht e vlefshme në shikimin e dëmtuar për shkak të miopisë. Ajo përmban elementë ushqimor të cilët janë të nevojshme vazhdimisht nga sistemi optik. Kjo është një nga burimet më të pasura të vitaminës A. Lëngu magjik për syt. Shtimi i lëngjeve të karotave, selinos, majdanozit, ushqej nervin optik dhe sistemin muskulor të syve. Këto lëngje sjellin rezultate të mahnitshme në korrigjimin e defekteve në sy. 2-4 gota deri në 1 litër në ditë me këto lëngje të kombinuara korrigjon problemet me syt brenda disa muajve, deri në atë masë sa që rikthen shikimin normal dhe i bën të panevojshme syzet. Formula proporcionale më e dobishme është kjo: 200 ml lëng karrote, 150 ml lëng selino, 75 ml lëng radhiqe dhe 75 ml lëng majdanozi për të realizuar 1 litër e gjysmë.